Jemi kthyer në kuadrë të programit të pasdites, përderisa deri më datën 14 korrekt të këtij viti, do të vazhdojë të mbahet edicioni më i madh i turneut të tenisit në Kosovë, që është Prishtina Tennis Open 2019. Po për më tepër detaje është Vlora ajo që përmes linjes direkte do të na zbulojë më tepër detaje. Vlora, përshëndetje, do ashur, linja është për ty. Faleminderit shumë Donika, përshëndetje për ty dhe gjithë shikuesit e emisionit të pasdites. Unë sot ndodhem në njënin prej fushave të tenisit këtu në kryeqytet, ku pikrisht në këtë fushë po mbahet është duke mbajtur edhe turneu më i madh i tenisit Prishtina Tennis Open 2019. Se kush ka marrë pjesë, kush janë pjesëmarrësit dhe cilat kanë qenë kriteret për të marrë pjesë në këtë turneu, unë pranë vetes kam Arben Islamin, i cili është trajner i tenisit dhe do të na flet më shumë për këtë turneu. Arben, kënaqësimet pas emision. Kënaqësi edhe për mua. Atëherë na trego pak për turneun, ka filluar me 8 korrek, do të vazhdoj deri me 14. Na trego pak për programin e tij. Po, turneu Prishtina Open mahet për vitin 1992. Pra, ky është edicioni 27 i turneut më të madh të tenisit në Kosovë. Ka filluar me 8-in, do të vazhdoj deri me datën që thatë ju. Mirë po, do të mahet edhe një kategori e seniorëve që do të vazhdoj me 20-in korrek. Pasi që seniorët nga Kosova do të marrin pjesë në kampionatin botënor që do të marrë në San Marino. Do të thonë, për shkak tyne, masi nuk do të mund të marrin pjesë në Prishtina, por ne kemi nda turneun në dy etapa. Etapa parë që do të mbahet vetëm për këto kategoritë e reja, edhe mas një jave do të vazhdoj me turneun e seniorëve, qifteve edhe mix qifte. Po, Arbena të rego, kush ka mujtë me marë pjesë në të turnet? Qërë që keni klasifiku jo? Po, kështo, Prishtina Open është, do më thonë edhe vetë emni Open, është i hapun për të gjithë, kush dënë me marë pjesë. Mas shumë ti marim pjesë tenistët nga Kosova, që janë të ndarë në shumë grupë mosha. Mande i vinë tenistët nga diaspora, nga Shqipnia, rajoni, ka tenist internacional që punojnë këtu. Do thonë, përgjësi janë 15 kategori, që është shumë, edhe në çdo kategori janë prej 10 deri në 15 pjesëmarrës, që do të thotë se gjithë turneu do të ketë dikur të 150 tenist, që do të mbajnë çdo meç në dy fushat e tenisit në breg të dillit, pra këto janë dy fushat e klubit tenisit Prishtina, që është gjatë verës më shumë ti aktiv. Ka qenë Arben me pagesë pjesëmarrja në këtë turne, edhe a keni pas pak natësi rreth çmimeve? A jo, se Federata e Tenisit i ka caktuar këto çmime, pra Federata e Tenisit tash është pjesë e Federatës Botënore të Tenisit, pra ata i kanë caktuar çmimet, ne duhet vetëm ti japim fushat në dispozicion. Federata faktikisht është edhe të e menaxhu turneun, pra sikur se ne që shkojmë në Shkup, që çmimet janë për shembull pjesëmarrja 10 ose 20, edhe në Kosovë këtë vit 2019 Federata i ka të caktuar çmimet që nështë janë të nalta, se ne jemi mësuar mi pas gjithmonë 10 deri në 15 euro për person. Mirë, për tash çmimet kanë hyp, jënë bo ma kompetitiv me rajonin, pra edhe në Tiranë kur shkojmë janë çmimet e njëta, kështu që i kanë për çmimi që është një si në këtë venet ku ma në turnet. Pjesëmarrja prapë se prapë është e madhe, organizimi po shkon shumë mirë, se Federata e tenisit e mbi këshyrin turneun. Pra ma herët ne si antar të klubit meqet, tash nuk kemi shumë punë. Tash vetëm po vim i këshyr meqet, ndërsa Federata me personat e tëre që janë përgjets për mbarvajtjen e turneut, vinë këtu i këshyrin këtë meqet, nëse ka një problem e evitojnë, nëse ka një problem nga një prind, atëherë edhe disfalifikojnë, pra është bo një farë, si me thonë, ndryshimi i nivelit të mbarvajtjes, pra jenë ma rigoroz edhe gjithë shka përshkanë si është mas miri. Po, Arben, qka pas turneut, ka qenë mitësor turneut, do të ketë fitues, do të ketë qmime, minjohje? Po, pa tjetër. Pra, sot jenë mojtë meqet e generatës U16, pra vajzave, ka pas shumë pjesëmarrëse,
janë luaj disa meqe interesante, dje s'kemi majtë edhe par dje për shkak të shiut, mirë po ma herët janë majtë U14, U12, nesër vazhdoj me U18, under 18, edhe i kemi veteranët. Veteranët janë një kategori që janë shumë të popularizum këtë në Kosovë, se kemi shumë veteranë, do të vinë edhe nga Shqipëria, do të kemi edhe internacional, pra do të ketë një atmosferë shumë mirë gjatë veteranëve, pra janë ata që janë përmi 35 jetë, deri në 75 plus, do të thonë janë shumë tenistët që i bojnë një atmosferë për të gjithë shikus që kanë dëshirë mi pa. Fillojmë pra të shtunën dhe të diellën. Kështu për ndryshe do të kemi edhe shpërblime, trofe, mirë njohje, po edhe shpërblimin e të holla. Erben, këtë turnej tashmë është edhe tradicional, tha që më bëhat prej vitit 92, po nga trego që ka pas risi në këtë vetë, dalon prej vitit vetë në turnejo? Më i më thonë se ka pas pjesmarit të njëjtë, gjithmonë kemi pas pjesmarit male, nuk më i më thonë që është e njëjtë, si për shembull me një herë mas luftës, kur në 2005-2006 në kemi pas dikur 200 antarë ose 250, tash është pak numri më i vogël, sepse atëherë në kategoritë e veteranëve merrshin pjesë punëtorët që punonin këtu në për organizatat UN-it që kanë qenë me shumicë. Tash nuk kemi atë shumë, andaj edhe numri është më i vogël, por e kanë mushur tenistët nga Kosova. Çka e dallon tjetër është që kvaliteti i tenisit është më i lartë. Pra ne kemi një traditë diku rreth 35 vjeçare në tenisin në Kosovë, por ky vit shquhet për një kualitet më të madh. Për shembull që në vitin 2019, tash në prill, kemi pas një sukses të madh në Finland, kemi marrë pjesë në kampionatin botënor të femnave. Unë jam kapiten i ekipit Kosovës për femrat rituna, edhe i kemi marrë 3 shtete që kanë traditë shumë gjatë, edhe jemi rënditur në vendin e 4 nga 10 shtete. Do të thonë kemi lënë disa shtete që kanë traditë shumë të gjatë, që Maltën, Islandën e do shtete tjera. Ne kemi qenë më njëherë mas Finlandës, Qipros edhe Litvanisë. Pra, më i me thonë se kualiteti do të hypë edhe ma shumë, si kur të kishim ambjente të mbyllura me shumicë. Pra, ne kemi terenet mbyllura jo në atë numër sa jënë në Shkup, mirë po, kemi aktivitete shumë të shpeshta. Gjatë dimnit 5 muajin e nalemi për shkak të mungesës së terreneve të mbylla. Do të thonë kjo është ajo që federata tash do të më punu shumë, që ne të kemi ambientet të mbylla që gjithë tenistët të vazhdojnë sikur se është edhe vera. Arben, ju jeni vetë trajner, po na trego sa so është interesimi i trinjve për këtë sport. Po është shumë interesimi i madh, veçanërisht te fëmijët e vegjël, pra prej moshës 7 vjeçare, 8, 9, 10, ne kemi trajnerët me licencë ndërkombëtare, pra ITF1, ITF2, i ushtrojmë fëmijët nga fazat e para, pra me topa që janë të kuqe të portokallta, edhe mandej vazhdojnë për këto topa që janë origjinale. Interesimi është shumë i madh sepse ka dhe sukses, mirë po nuk mësohet aq lehtë sa për shembull sportet tjera. Prindë që vinë këtu mendojnë që fëmiu i tyre do të bëhet tenisor më njëherë, po vijnë muje vjet që ai të fillojë të marrë pjesë në për turne në rajon dhe në botë, po kur fillojnë të marrin pjesë në rajon dhe botë, po tregojnë suksese. Kjo sepse i kemi karakterin luftarak ne si shqiptarët e Kosovës, kështu që në për turne zakonisht po fitojmë. Janë disa tenistë që nga ky terren edhe po marrin vendin e parë 2-3 në për turnet që marrin në për rajon si për shembull Shkupe, Tiranë, Malzi. Pra mua më thonë se kemi një të ardhme të ndryshme sa i përket tenisit. Arbena, trego pak edhe për vështirësitë të qenit tenisër, cilat janë ato? Do të me i kushtu shumë kohë tenisit, pra nuk mund është me lujtë një herë njave dhe mu bëhet tenisër, do të shumë me kushtu kohë për tenis, do të mi pas pajisje që tash nuk janë edhe shtrajta, pra një reket i tenisit tash mundet me blje njeri edhe me 50 euro, ani se kanë qenë reketa shumë shtrajta ma heret, pra 200-300 për mi, nuk është i shtrajnë krasi me skimi, për shambë. Mundi me ardhë me veshën bajshtë jetë tjeshta si kur dilni para banesës me lujtë. Reketin e kemi ne, trajnerët janë këtu, mahan orët 3 herë njavë, pra fëmiu me 3 herë njavë mundet me përparu shumë, ku edhe kemi mundësim për ata që dojnë pak ma shumë me ushtru, mundi me ardhë me trajnera, me bisedu, pra kemi
gjitha opsionet. Pra është një sport që nevojitet për kushtim i madh, jo aqishtaj që shëtseka si përshamu disa sporte, mirë po duhet ko për me arritë diçka. Që se do një vishë me nësu tenis, muni edhe me tri herë njovë, dhe ato ju garantoj për një vjetë ose dy vjetë ju kini me mujtë me lujtë tenis. Po, Arben, që shë funksionan një klubit e niksit të këni? Sa trenerin e brenda klubit, sa pranën ju, sa trin brenda ti? Po, po. Ne kemi kështu, shumë trener të tenisit, jënë të ndarë në 15 klubet e tenisit që gjendën në Kosovë, Prishtina i ka 2-3 klube tenisit, është Prishtina, Rilindja dhe Djeli. Mirë po, ne dhe Rilindja jemi ma aktiv me shkollën e tenisit, pra trajnerët e Rilindjës janë edhe trajnerët që kanë fillu të na këtu. Ne i majmë të gjithë grupë moshat, kemi kërkesë të madhe, si kur të kishim më shumë trajnera, kishim pasë edhe më shumë mundësi për me prodhu tenis. Mirë po, tash për tash, ne punojmë vetëm mas dite, pra nuk punojmë gjatë ditës, punojmë për orës 6 mas dite, deri në ora 8-10, atëherë kur edhe prindë jënë më të lirë edhe i binë fëmit, mas i këthejnë për punës, edhe me mundësi nëse dojnë me lujt pak ma shumë gjatë verës, mujnë me i rezervu edhe fushat gjatë ditës, para dite, ku trajnerët tonë do t'jepin orë. Pra, interesimi është i knatëshëm, t'ju marë parasysh se kemi shumë pak fusha. Erben, për fond, do t'kemi turnej të tila gjatë këti viti, cilat janë aktivitetet që ju për cilën juve? Po, tash për tash, ne kemi shumë turnej në krejt klubet e Kosovës, kemi mas shumë ti për fëmit që janë të moshave shumë të reja që luinë me topat, si topi kuq që është aja tje, topi portokalt, pra është top më i kadalshëm, edhe është i kapshëm për fëmit që luinë të nësë për shamull një vjetë. Edhe kemi shumë turnej, mujë me thonë ma shumë se në rajon gjatë vitit, edhe kështu që ITF-ja shpesh na përgëzon për këto aktivitete. Edhe, pra me njëherë mas kësoj do të kemi në për qytete tjera, Simpeje, Gjakove, Prizrene, tjera, tjera, kështu që mujë me thonë jemi ekstrem aktiv të i marë parasysh verën, po kur vjen dimni, dim për njëherë për shkak të ambientere të mbyllura që i kemi shumë të pakta. Pra ne du të shkojmë në Laplje Sel ose të një klub këtu që të vazhdojmë aktivitetin, të i marë parasysh që jemi vetëm 15 klube e veç dy terene janë të mbyllura. Pra shpresojmë që shteti do të bëjë më shumë që ne si komunitetit i tenisit të zhvillohemi më shumë. Erben, unë të po të falenderoj shumë për kohën që na dhe, e di që të ndërpretëm aktivitetin, po besoj ke arsyshe për në adhonë gjitha këtu detaje. Faleminderit sa juve shumë. Faleminderit shumë. Ndërsa, Donika, ka që kishim ne nga kjo linje drejt për drejt, do të shihemi sërish nesër me aktivitetin dhe mysafirin e radhës. Faleminderit Vlora për gjitha këto detaje, të cilat çdo ditë i sjell për krejt shikuesit e pasdites. Kaq kishim për sot, mu mbetet me ju uru juve një mbrëmje të mirë me më të dashurit tuaj duke ju ftuar çdo herë që t'jeni pranë radio televizionit. Duka gjeni, shihemi nesër nga ora 18:00. Tung tung.